Ministri e Shëndetësisë Olga Manasiliu gjatë mbledhjes së sotme të task force-s për masat e marra ndaj koronavirusit u shpreh se në vendin tonë nuk ka asnjë rast të infektuar. Ajo pohoi se deri tani janë testuar 18 raste të dyshuara me këtë virus, por kanë rezultuar negativ. Ndërkaq ministra bëri me dije se ka nisur sot shpërndarja e 1.2 milion maskave kirurgjikale për të gjitha strukturat spitalore në vend. Varësi dhe sipas shkallës së rrezikshmërisë do të marrim edhe masat përkatëse. Aktualisht, unë e thash, Shqipëria nuk ka asnjë rast momentalisht të prekur nga koronavirusi. Gjatë raportimit me task force-ën, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico deklaroi se po vijohet me trajnimin e ekipeve mjekësore në të gjitha strukturat, ku deri tani janë trajnuar mbi 800 profesionistë të shëndetit në të gjithë nivelet e sistemit shëndetësor. Drejtuesi i Urgjencës Kombëtare Skënder Brataj gjatë raportimit në mbledhjen e task force-s tha se urgjenca kombëtare mjekësore ka marrë masat për përballuar mbi 5000 thirrje në ditë në numrin unik 127, ndërsa aktualisht pret mbi 1500 thirrje me një rritje prej 45%. Firmosur urdhrin për masat e shtuara higjienosanitare në strukturat e arsimit parauniversitar dhe strukturat arsimore në përgjithësi, duke filluar nga qerdhet, kopshët, shkollat, universitetet, për shtimin e masave higjienosanitare. Në përfundim të mbledhjes së task force-s, Manasiliu deklaroi se do të bëhet më e mira e mundshme, fillimisht për të mbështetur stafin mjekësor dhe infermieror dhe për të koordinuar punën për të përballuar një situatë potenciale të koronavirusit të ri në vendin tonë.